Autoriteti mbi kqyrjes financiare do të asistoj Komisionin e Letrave me Vlerë të Ukrajinës në procesin e prafrimit të kuadrit ligjor me legislacionin dhe direktivat e bashkimit evropian. Europian. Shqipria hapi së fundmin negociatat e antarësimit dhe është një faz më të avancuar, ndërsa Ukrajinës ju dha disaj avë më parë statusi i vendit kandidat keni gjithë mbështetjen tonë në këtë proces. Ne kemi bërë një rrugëtim domethënës në këtë drejtim. Kemë patur dy asistenca me nga dy vite cila, nga Banka Botrore që na kanë ndihmuar të avancojmë sa i përket për afrimit të kuadrit ligjor me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Në vitin 2020 u miratuan ligjet e reja për tregjet e kapitalit dhe sipërmarrjet e investimeve kolektive, ndërsa aktualisht po finalizojmë ligjin e ri për fondet private të pensioneve. Nga në e ti, kryetari autoritetit në bikyres Ukrajinas, Ruslan Magomedov, e falenderoja më fën për frymën e bashkëpunimit dhe gadishmërin e treguar. Ju falenderojmë për gëdishmërin dhe mbështetjen, besojmë se eksperienca e fituar nga në juaj në këtë proces, do të nëndimoj të eci më shpet në rrugën që kemi për të bërë me përafrimin legislativ sa i përket fushës ton. Ukrajina avion të përbalet me pasojat e rëndat të agresionit rusë që ka shkaktuar humbjet të më dhatë e jetve njërzore por dhe probleme të tjera të shumëta, shoqeruar me efekte në ekonomi dhe tregjit financiare, pasojat të të cilave janë djerë në të gjithë botën.